edhe me pushtetin lokal, edhe me pushtetin qendror, e cila është në shërbim platformave dhe programeve partive politike Maqedonie. Nuk e shohim në asnjë moment të impenjuar të realizoj spaku një projekt i cili do të mbahej mend për qytetarët shqiptarë. Në këtë rast e kam fjalën për ujësjellsin, për ujin e pishëm për qytetin e Tetovës. Para mendoni 2-3 mandate qeverisje lokale, 4-15 vite qeverisje qendrore. Edhe prej vitit 2008 këndej e shohim si projekcion buxhetor çdo vit ndarjen e mjeteve për rregullimin e ujësjellsit qytetit Tetovës edhe mos rregullohet. Kjo është masë gjenocid, nuk diskutohet. Dhe gjithkohën për këto ditë, edhe në të kaluarën, kemi sjellur fakte se vetëm na përsëritën këto pak projekte prej 2002 së këndej: Teatri i Tetovës, biblioteka, teatri në Shkup, ujësjellsi në Tetovë, ujësjellsi në Likovë. Këto pak projekte të shënuara, vetëm të shënuara, të paralizuara për këto 4-15 vite, i shohim vetëm si projekcione në letër. Dërsa, kur vjen rishikimi i buxhetit, gjysa e mjeteve gjithmonë miren prej këtyre propozim projekteve. Në këtë rast, Kërçova, Likova dhe Tetova, në buxhetin e vitit 2016, ishin para parë 38 milion denar, para mendoni, 300.000 shqiptar me 38 milion denar tja regulojnë ujin e pishëm, sistemin për t'i sjell ujt pishëm këtyre vendbanimeve. Ndërsa, për vendbanimet Maqedone, për vitin 2006, janë para para 5 miliard e 500 milion denar. E ky është a i krasimi edhe kur themi gjenocidi apo apartheidi ekonomik që i bëha qytetarve shqiptar. 38 milion me 5 miliard e 500 milion. Edhe atë tani me rishikim i miren këto 38 milion. Këtyre tre vendbanimeve që s'kan ujt pishëm. Likova me dy liçej, artificial që uji i eksploatohet, i shfrytëzohet për qytetarëve Maqedonë, nuk ka ujtë pishëm. Tetova me burime razë malit sharë, nuk ka ujtë pishëm. Kërçova njëjtë e bekuar me ujtë prej Zotit, nuk ka ujtë pishëm. Kurse këto mjetet prej 38 milion denar që zbajnë aty as 10 milion euro i miren me rishikim dhe shkojnë në destinim për Shkupin 2014, për fasada dhe për ndërtimin e ndërtesave, objekteve të Shkupit 2014. Përmes buxhetit ton është realizu porta triumfale që i ka kushtuar 10 milion euro, këndej skate Tova Uj, Likova dhe Kërçova dhe vendbanimet shqiptare. Përmes buxhetit shqiptarve që janë 1 miliard euro, është ndërtu muzeu i Vëmëros 17 milion euro, Filharmonia Maqedonase 26 milion euro, kisha në Kala, kisha në mes qytetit, shtëpia e oficerve serb. Për i numroj këto nishane cilët janë monoetnike, ortodokse, anti-shqiptare, me parate tona, me parate shqiptareve. Edhe këndej thuhet s'ka mjete, 14 milion euro për fasada, mbi 100 milion euro për mendore, vetëm për mendore Aleksandrit Madh 18 milion euro ka kushtuar. Para mendoni, s'po flas për hidrosistemet me investime kapitale që i ka kalu shifrën e mbi 1 miliard euro, për autostrada që janë 2 miliard euro duke u realizuar vetëm vendbanimet shqipta, vendbanimet Maqedonas. Kurse të ne nuk ka ujtë pishëm, mëre Tetova s'ka ujtë pishëm, Likova e tër Likova me 11 vendbanime, Rapalca, Nikushtaki, Vishtica, nuk ka Qerkezi uj, komuna e Kumanovës, Lopati, Ramalia, Orlanca, Mojanca,
Haracina, në komunë të Haracinës, Straçinca në komunë të Gazibabës, vetëm se është vendbanim shqiptar, s'ka ujë dhe s'ka kanalizim. Luboteni, Vizbegi, edhe ato mjetët që janë para pa i mirën tani. Gjithë komunë e Sarajt. Aty janë burimet, prej aty furnizohet qyteti i Shkupit, Saraj s'ka ujë. Tetova s'ka ujë. Njëjtë Gostivari, komplet gati fshatrat e Gostivari. Struga, Frengova, Kalishta, gjithë thandej, Presila, rrethin e Krushevës, Avdanqe, Cernilishta, fshatrat e rrethit manastirit. A i keni vizitu, a i keni pa, se në qka përpilitën, dhe me qka përbalen qytetarët e këtyre dhe në banimeve. Me gjërat elementare, këto 320 amandamentet Partisë Demokratike Shqiptare, nuk janë karçillëk, nuk janë antipropagandë për një subjekt politik që tenton të thoje se është subjekt shqiptar. E ne i themi se është subjekt parapolitik, nduar të Maqedonëve. Për këtë arsye, se gjitha vendbanimet shqiptare, një për një, çdo vendbanim që e viziton e shese me çka përballet. Çështja e parë që të bjen si era, dufama, ndotja, nuk ka kanalizime për atë kur futesh në fshat. Çështja e dytë, ujë të pishëm s'ka. Shkollat janë rënim të sipër, godinat e kanë fjalën. Po flas për programet shkollore, për ndihmën e qeverisë që drejt për drejt cilësinë e mësimit. Godina po hinën në shkollën e Vishnicës të merrit kap. Frigohet se do të bjerë mbi kokë tavani apo plot shkolla të tilla i ke komunë të Likovës. Janë ndërtuara vitet 50-60 ata me kontribute, vetë kontribute. Edhe nuk shem më dorë qeverisë. E këndej firëmi se ne realizojmë aspiratat e shqiptarve, idealet e shqiptarve, po cilët janë ato aspiratat e shqiptarve? Muzeu i Vëmëros, Kisha në Kala, Filharmonia Maqedonase, 1 miliard euro t'ja dhurosh Maqedonasve, 300.000 shqiptar, 300.000 të riti përzesht për e këtu, ta sponsorosh Exodusit, si qeveri. Ti ndjekësh djemë të matë mirë, e vajzat matë mira prej vendbanimeve. Ne më një ide se e kemi realizu idealin e shqiptarve. Jo s'është realizu. Mund të realizohen aspiratet e disa individve. Andërsa aspirata e qytetarit shqiptar, e rinitarit shqiptar, nuk është kjo. Nga se ata kanë përzjedhë, ndo kanë deputet këtu, nuk do të thotë deputetit vjene që se qalëm, po ata përmes ati deputeti e shohin aspiratën e vetë realizohet. Jo karerizmin e smut një zyrtari, qoftë ai ministër, qoftë zëvendës ministër, qoftë drejtor, qoftë deputet. Thjesht vota e tyre është uji i tetovës, është shkolla, është zona e lirë ekonomike, është elektrifikimi, jo shkyqja prej rrjetit elektrik. Për shkak se s'kan mjete, 3-4 herë rrjetin elektrik me vetë kontribute kanë regullu gjithë shqiptarët në ato vendbanimet, e privatizun, këto bonda, nuk e dim sa mjete kanë vjetë prej ati privatizimi, po dalin tash qesh me telekomin njëjtë me sigurie dhe gjatë privatizimit elektroekonomisë e kanë ba. Edhe tani, familja shqiptare shkyqet, gjysa e familjeve gati fshatrave të Likovës janë në terë, për shkak se s'kanë mjete për t'i pagu ata taksa që i vinë. Edhe këto t'i logarisim si realizime të aspiratave, për ata e themi me shumë bindje prej jetës të përdiqme që e bëjmë ne, shqiptarë, se BDI është subjekti parapolitik i cili i shërben vetëm interesave Maqedonisë.